përfitimet do ishin që do ishte një vend që shumë njës jashtë që mendoj, qytetarëve jashtë mendoj që vizitoshin malin Sharr. Këtë të karonu, për na këtë natyrës që në shkëton, se kje kërkun në botë. Këto iniciativa për shpalje, për shemë, këtë rast par kombëtar, bëhen fillimisht për të mbrojt llojet, ndash bimore, ndash shtazore, vendbanimin e tyre. Jo në për laboratore, jo në për atë. Do thonë, sepse ato ndoshta u kërcnohen prej gjërave të ndryshme. Sot ne kemi ndëgjuar për ndryshime klimatike, për probleme të tjera, pra iniciativat zakonisht bëhen fillimisht për të mbrojt resurset pasurit natyrore. Dojmë se me një hëndë do mbrohet natyra, edhe të kemi lavërdi të gjithë. Pse të shkohet, shemull, ne kemi një problem shumë të madhë. Shkohen në malë, në dojmë me dorina. Me bomin e parkit nacional, nuk gudzon shkohet fode me dorina. Ne kujdes në pak, dhe i mos kështë përdoarën, brejtën, aerumë atone, kështë përdoarën, më kështë ato, për plus, muale më brejtën, në zarme, kur ka pak kena reaga, ose gjonë se shumë vica një persona që i tha ki barit, barit po, më barit dhe të bëdhe me vetisa, ose jo veç me një klot dhend edhe me kall muale, dhe me ka zarë se dhe me mbrojtën, që se ka zarë dhe me shim, jo, ta kall dhe aj. Ideja ta Sharr planina da se proglasi kako nacionalen park. Mislim da je to dobra ideja za se zaštitati šumite, drvata, da nema đubre, da vidimo malce kako Evropa, da nema rasvrluanje to, đubre to, sečenje šumi, tako mislim da će se doje sa svoj red, a i turizam od mnogo će se zgolemi sa to. Pëlqen këto e çfarë s'të pëlqen? Natyra. Natyra që kjo fat bukuria e madhe është. E çfarë nuk pëlqen? Nuk më pëlqen kur i shoh me duhon në goj, disa si unë. A mislim dhe ka pro jame ние самите во Македонија имаме оваа природа. Едноставно луѓето треба да ги посетат таквите места и сега моментално ова што го правиме нели во еден период кога имаме некој вирус, кој што е коронавирус и ова се убавите убавините и природата на Македонија. И мислам дека треба секој да дознае за вакво нешто што стварно Шар планина е многу планина. Se parku shpallja, do me thone, Mali Sharr, park nacional, edhe më shumë do të nxisë
këtë dukuri dhe më shumë deponitë egra ne do t'i rikthejmë në qendra të rekreative, në qendra për fëmijë, duke e kaluar kohën e lirë dhe normalisht duke shijuar edhe natyrën, bukuri që e ka falur Zoti dhe na ka ngelur neve që ta menaxhojmë edhe normalisht edhe ta shijojmë. Znači može da bude odličan primjer i ponatamo so što znači dok bi imalo institucionalna podrška i procesi, a se nadevame da će ima i kvalitetna zakonska ramka i možnost i fondovi, sigurno će ima fondovi, bideći sami od proces na nacionalnim park znači mnogo možnosti od strana na Evropska unija, lokalne možnosti, kreiranje na ramka, kada što će se podobruvat procesi. Përket iniciativës për të shpallur malin Sharr si park kombëtar, më takon thjesht shumë pak ta sqaroj se këto iniciativa ndërmerren për të ruajtur, le të themi, asetet natyrore në vend banim natyror, ndonë se vetë iniciativat mund vinë si rezultat i ajo që përmendi edhe me tini degradimit të këtyre habitateve që zakonisht i atribohen faktorit antropogjen ose faktorit njerëzor.